Bota, o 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 Bota, Për 5 vite do të kompletoj gjysmë shekulli. Ka filluar ndeshja me topin e parë nisur nga qendra për lojtarët me fanellat të gjelbërta, me të bardha, lojtarët e Pelisterit, por që ku pas kohe dinte shpërngulet në kategorinë e dytë. Kjo do ditje me kohë të shohim aty e ka në duar Hamzaj, të shpresave të Maqedonisë, Shala, bashkohet Merxhani, do ketë harkim për tokë, kjo do ditje, jashtë. Arkon Ibrahimi, një prekje lehtë, nuk ka aty gol sepse ka larguar portieri Jovçevski. Da shumë lartësi këtë topi, edhe njëherë Ibrahimi. Bukur kalon Besart Ibrahimi, do ketë goditje fort Sky Sports. Ibrahimit, në Merxhani. Një top për Besart Ibrahimi, në afrohet zonës Besart Ibrahimi, ky asist. Arkon Ibrahimi nga këndi, grushton aty portieri Mjusafir Jovçevski. Bukur këto për Besart Ibrahimi, futën në zonë, kjo e majt në duar të portierit Jovçevski. Adili, godet, këto për Ademi, go goditje, jirë jetë e jashtëmi. Minuta e 21. Luan bukur me Ibrahimin. A, për të lëhet e këtë trumë që i futëm i në zonë, të shumë të pasim për pak autogol, ka lërguar Istevski. E nën duku zhvilluar. Ademi, kalon këto për të këshala. Në vis Shala, do ketë goditje, edhe më të Shala, jo e majtë në duar të Jovçevski. Shala, futur në zonë, këthen këtë top, Ramadan nuk arin, pengohet aty për një moment të shumë Trumqin dhe do të ketë top për Shkëndijin. E luan shkurt me Besart Ibrahimi, të shojmë Ibrahimi, levizjet e bukur, Ibrahimi godet dhe është ndalur këtë top, edhe një goditje. E mbron Ademi, i del në mbrojtje skuadrës së Pelisterit, goleshënuesi më i miri 4 xhirove të para me 4 gola. Kthen te Besart Ibrahimi, nuk godet, vendos të asistoj, sa bukur e ka bërë, Shala ngatërrohet aty para frontës, të asistoj, e humb këtë mundësi, super mundësi, Ibrahimi edhe njerë, futën në zonë, Besart Ibrahimi, ka goditur jashtë. Edhe njerë Çaka, një vertikalizim do na bënte mirë, sepse çdo moment mund mbyllet sfida. Në aspekt të pjesë e parë, Ahmedi nuk kalon dhe këtu përfundon gjithçka sa i përket pjesës e parë. Pretendojnë kundërshtojnë lojtarët e Pelisterit, por jo thot Dimitar Pileshkov. Pason pauza e zakonshme për të rikthyer më pas me transmetimin e drejtë për drejtë pjesës së dytë. Topet për të ekzekutuar këtë goditje, Ibrahimi arkimi në zonë me kokë jashtë, por pozicion jashtë loje Klisman Cake. E ndërkohë do ardërpiti e shkon për kipë të grupin baliste Todorovski përkon zonën këtë top dhe kemi patur fat i gjatë këtë top për Besart Ibrahimin ndigjet nga Kostov edhe më të Ibrahimi ka për shqipje do ketë një thyrje po Ibrahimi edhe njëherë tjetër Besart Ibrahimi këtë top që kontrolohet futur Besart Ibrahimi kam djerë se do bëj pikrishat që bërim, base shtoj pak dozër, kjo goditje jashtë e fort, për jo precize. Ibrahimi, këtë në zonë Ibrahimi, bukur këto për Merxhani në zonë, të shojmë nuk i del Ibrahimi, të ka për tjeri jo, me panik, largojnë mishtë. Këtë aksion arritëm të nëzjerim maksimumit, ka mundësi për të luetur shpejt, Besart Ibrahimi. Arkon në zonë për Reshat Ramadanin, to për Caken, godet fort, një në zero! Klisman Cake e 58 minut, i pari gol sezonal për numrin 5. Klisman Cake në nxjerr për para, shumë qëndrore, por ka patur një devijim të lehtë, arrin të shpërthejm nëse nuk e bën sulmuesit, e bën pikrisht numri 5. Klisman Cake, gëzim tek ballistët, gëzim edhe në mesin e spektatorëve në tribunën kryesore të stadiumit qytetit të Tovë. E tashmë festa e gjitha për Klisman Cake. Natyrisht nuk është se ka përgatitur më të mirë fizike Valona Medi. Ky top i sakt për Ibrahimin nuk e merr si duhet në duart e Jovçevskit. Shala.
Kërë me Ademin, bugur asisti, Shala futën në zonë, asist për Ademin, ka penalti. As faul, as penalti, të dy skuadrat pretendojnë diçka në fund. Topi për Shkëndijën, rivenjen nga Këndi. Në duart e portierit, Musafir përfundon këtë top për të dalë për para, Lamçevski. As konë në zonë, shkëllqyëshëm, cake, topi është brenda, këndorja e parë për miqt. Bukur, ka fiton Ademin, edhe më tej Shala. Ademi. Top në hapësirë për Shalën, bukur asisti, Ivane Krstovski. Godet 2-0! Sa bukur kemi bërë, e 75 minutë, vrasës ky, kundërshtim me Shkëndijës. Ivane Krstovski, i ri në moshë, por vërtet ka ekzekutuar në mënyrë të shkëlqyeshme. Gartërkitje të shkojnë për caken, del, është për Besart Ibrahimi. Bukur aty këtë topë edhe te Ibrahimi, kalon, ka penalti. Për Reshat Ramadani. Godet fort në duart e Jovçevski. Mundësia e fundit për të tretin gol, përfundon gjithçka thot arbitri. Shkëndija merr fitoren e tretë në katër ndeshje me 10 pikë, mbajnë pozicionin e parë në rënditje dhe si lider shkojmë në pauzën ndërkombëtare. Dy javore për të rikthyer më pas natyrisht me xhiron e 5. Kanë shënuar sot Cake dhe Krstevski për fitore të Shkëndijës. Ndeshja e dytë më radhë që nuk pranojnë gol dhe natyrisht në mënyrën më të mirë bukur po nxehemi për vazhdimin e kampionatit ku kërkojmë titullin e kampionit. Ju falenderoj gjithëve që keni qëndruar në këtë transmetim të drejtë për drejtë këtu në Shkëndija Channel bashkë me ne. Natyrisht duke ju uruar gjithë mirat, lëm takim në ndeshjet e radhës.